Ndonë se zyrtarisht javën e kaluar e ka hapur procesin zgjedhor, dega e PDK-s në Ferizaj po vazhdon me përgatitjet që nga ky proces të del sa më e fuqishme. Kështu kanë thënë sot gjatë një bisede drejtues të Komisionit Lokal Zgjedhor të Degës, të cilët edhe kanë bërë të ditur se tashmë janë konstituuar organet zgjedhore, komisioni dhe grupi strategjik. Madje kryetari i këtij komisioni Gazmend Bytyçi ka thënë se rrisitë e këtij procesi janë rritja e numrit të nëndegëve nga 50 sa i kishte në 69 nëndeg, si dhe fuqizimin e mandatit të kuvendit të Degës për të zgjedhur të parin e këtij subjekti. Ka shtuar se në këtë proces edhe kryetarët e nëndegëve do të zgjidhen me votën e drejtpërdrejtë të anëtarëve të kuvendeve në terren. Tashmë kemi filluar edhe konsultimet e mbrëmshme, e thash edhe më herët mes grupi strategjik dhe komisionit zgjedhor në kuadër të Degës. Prandaj jemi duke identifikuar se tashmë dihet kemi kryer një proces të mëhershëm zgjedhor, zgjedhjen të strukturave të Rinisë Demokratike të Kosovës. Aktualisht Dega e Partisë Demokratike ka 59 degë të shtrira në gjithë territorin e komunës së Ferizajt, mirëpo me organizimin e ri kemi planifikuar që të kemi 61 nëndegë. Kryesisht zgjerimi është në pjesën e qytetit, sepse po mendoj që gjendjen më të mirë edhe politike e kemi në qytet ose në pjesën urbane. Prandaj po besoj që jemi kodër të konsultimeve si komision zgjedhor dhe besoj që do të fillojmë paraprakisht me themelimin e nëndegëve, kushtimisht po them të nëndegëve të reja, 11 nëndegëve të reja, si hapi parë, dhe duke fillu edhe me hapa të tjerë e cilat do të shtrihet në të gjitha nëndegët në komunën e Ferizajt. Ka ky proces pritet të dalin organet drejtuese të Degës. Kryetari i Komisionit Zgjedhor Gazmend Bytyçi ka potencuar se risi do të ketë edhe në zgjedhjen e kryetarëve të nëndegëve dhe të Degës. Kësaj radhe do të ketë edhe risi tjera. Është me rëndësi për të theksuar edhe për opinionin, por edhe të gjitha ata të interesuarit, të cilët dëshirojnë t'ju bashkangjitën në Partisë Demokratike të Kosovës. Kryetarët e nëndegëve fillimisht nuk do të zgjedhen sikur që janë zgjedhur më herët prej kryesive të nëndegëve, mirë po kryetari i nëndegës do të zgjedhet direkt nga kuvendi zgjedhor i nëndegës. Po ashtu edhe kryetari i Degës do të zgjidhet direkt nga kuvendi zgjedhor i Degës, që mendoj që është një risi jashtëzakonisht e mirë, sepse kandidati për kryetar ose i zgjedhuri për kryetar të Degës do ta ketë edhe fuqinë politike më të madhe, edhe do ta besoj që do të jetë shumë më i fuqishëm në vendimarrjen në kuadër të partisë, po pse jo edhe në për struktura të tjera. Tuti, kryetari i Komisionit Gazmend Bytyçi, ka lënë që të kuptohet se të gjitha opsionet janë të hapura për të parin e Degës, ndonse nuk e ka përjashtuar mundësinë që të ketë edhe kundërkandidat, ka vënë duke se kryetari aktual i Ferizajt është i pakontestueshëm. Bazë rregullatивës, gjithçka është e hapur, secili antar i Partisë Demokratike të Kosovës, i cili i plotson disa kritere të cilat do t'i vendosim, sepse paraprakisht do të paraqet edhe një platformë politike, si e sheh zhvillimin e partisë në kuadër të Degës së Partisë Demokratike të Ferizajt, dhe do dorëzohet në nivelin qendror, ajo niveli qendror do ta aprovon. Paraprakisht do të aprovohet nga komisioni dhe grupi strategjik, po njëkohësisht edhe kryetari i partisë do të aprovon programin ose platformën politike të kandidatit për kryetar. Besoj që gjithçka është e hapur, mirë po Dega e Partisë Demokratike, po mendoj Partia Demokratike këtu në Ferizaj ka dhënë shembull të mirë, sepse jemi prej degëve më të mëdha në nivel të Kosovës që kemi fituar zgjedhje. Prandaj besoj që dallime do të ketë në komunën e Ferizajt kundrejt degëve të tjera, sepse kemi kandidat kryetarin e komunës, i cili është aktualisht kryetari i Degës së PDK-s në Ferizaj. Me automatizëm nuk besoj, do t'i nënshtruhet procesi zgjedhor, mirë po besoj që kryetari i Degës aktual mos me thonë që është i pakontestueshëm. Për me tepër, në këtë subjekt kanë bërë të ditur se janë të interesuar që subjektit i bashkohen figurat e reja, por që në të njëjtën kohë ta ruajnë edhe strukturën e vjetër që tashmë është e dëshmuar me suksese të shumta. Po përveç ftesës publike, për të cilën do ta bëjmë për secilën nëndegë veçeveç, po ashtu është detyrë e grupit strategjik i cili ka për detyrë së bashku me Komisionin Zgjedhor për të identifikuar kuadrat të cilët e thamë edhe më herët, të cilët i plotësojnë kriteret e nevojshme për të qenë pjesë e strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës, duke marrë parasysh edhe kriterin profesional, kriterin kombëtar, shumë kritere të tjera, për cilat mendoj që do të jetë shumë i mirëseardhur gjithsecili i cili i
plotëson kriteret të cilat i thash edhe më lart. Besohet se gjatë ditëve në vijim do të nisë intensifikimi i këtij procesi në terren. Tashmë ky subjekt ka hyrë në këtë proces me motën dekada e re, duke pritur që PDK-s t'i bashkohen prurët e reja me kredibilitet moral e profesional.